Italiani maf dhe i pavdekshëm, themelusi dhe udhejsi i forca Italia, ish kryeministri, ish qurë, i Italis, shtetari që lartësoj më shumë se kush do tjetër, rolin e Italis në Europë dhe në botë, Simboli i suksesit të inisiativës së lirë mikuj madh i kombit shqiptar mbili sytë për gjithmonë. Kombi mik italian është sot në zi dhe zbashku me te miqt e Silvio Berlusconit në mbar botën. Silio Berlusconi ishte një mik i math dhe i qmur, i Shqipris, i Kosovës, i kombit Shqiptar, i partiz demokratike dhe i imi personalisht. Ndarja e ti nga jeta është i humbje madhe, për kombin mik italian, është një humbje madhe për forcat politike të qenërës së djathë në Europë dhe në botë. është një humbje madhe për Shqiprinë, Kosovën, të cilat a ju i mbështeti dhe në momente kritike me vendosmërinë më të madhe. Rikujtoi shqiptarve se 24 vite më parë kur Kosova digjej në flakt e operacionit patkoj Luani Apenineve u dhiq të opozitën italiane. Por kjo nuk e pengoj të mbështes qeverin italiane të majtë të asaj kohë në vendimin për të autorizu e përdorimin e bazave të natos për bombardimin e regjimit Miloševiqit. në takimet të shumëta që unë kam patur me te në Itali, në Shqipëri, në Europë, kam djerë nga afër, ndjejat e ti më mishësore për Shqiptarët. Respekti ti, respektin e ti për kombin tonë. Me këtë rastë, Unë duke shprej mirë timet pak u fishme për miqësine ti, ndaj me, ndaj, ndaj Shqipëris dhe kombit Shqiptar, ndaj partiz demokratike, shprej ngushlimet e mija më të ndjera, familjes Berlusconi, miqve të afrmëve të kavaljerit të pavdekshëm, Forca Italias, Partis Simotër, dhe kombit dhe autoritetëve italiane. Do të andëroj këtu me një minutë heshtje, kujtim në pavdekshëm të mikut të math, Silja Berlusconi. i përjetë shumë kujtimi ti.